Auditimi i listave të zgjedhësve brenda dhe jashtë vendit ka zbuluar një sër problematikash në regjistrimin e shqiptarëve në banim jashtë vendit dhe në integritetin e të dhënave për votuesit gram brenda vendit. Në listën përfundimtare janë identifikuar 22.279 zgjedhës që votojnë në qendra votimit të ndryshme nga pjesëtarët e familjes dhe 525.873 votues me adresat pasakta. Po ashtu janë evidentuar 1.271 votues të cilët ndonse kryejnë dënimin në qarkun ku ndodhet qendra e votimit kanë banime në qarqe të tjera. Një tjetër problematik është evidentimi i 133 qytetarëve që kanë humbur shtetësinë shqiptare por ende figurojnë në listat e zgjedhësve. Raporti ka theksuar nevojën për gjetjen e një zgjidhjeje për qytetarët të mbi 100 vjeç, pasi 4.411 të tillë janë përjashtuar nga lista për shkak të mungesës së regjistrimit në zyrat e gjendjes civile. Sa i takon votës së diasporës, 48.180 zgjedhës janë refuzuar për shkak të gabimeve në dokumentet e dorëzuara. Qarku me numrin më të lartë të refuzimeve është Dibra, ndërsa ai me përqindjen më të ulët është Gjirokastra. Në total, 390 votues kanë tentuar të regjistrohen më shumë se 4 herë, pa sukses, kryesisht për shkak të mungesës së adresës së saktë.